Të nderuar miq, të nderuar demokrate dhe demokratë, siç e shihni, nuk e pengon as bora, as akulli, as ngrica, që Korça të jetë vullkan, që salla të jetë plot dhe që jashtë të kemi njerëz. Ju kërkoj ndjesë që nuk e llogarita mirë dhe nuk kërkuam që takimin ta bënim pallat sportit ose në shesh, sepse sheshet në Korçë përherë na janë përgjigjur, sepse sallat Korçë janë përherë më shumë se sa plot. Mirëmbrëma demokratë, mirëmbrëma qytetarë që na ndiqni, mirëmbrëma Korçë e shpirtit të madh, mirëmbrëma qyteti i zemrës time, qytetarë dhe demokratë të zemrës time. Ju falenderoj nga zemra për këtë pritje të jashtëzakonshme, për këtë zjarr që na ngroh shpirtin ne që jemi në sallë, por pa diskutim që ngroh shpirtin e çdo demokrati që e shikon në çdo cep të Shqipërisë që demokratët janë në këmbë. Që shpresa për Partinë Demokratike dhe për opozitën edhe në këtë natë të ftohtë janari është plot. E vendosëm që këtë takim, takimin e parë për vitin 2026, ta nisnim nga qyteti i Korçës, si ogur të mbarë për fitore dhe për ndryshim dhe me sa duket Korça po e tregon veten. Kam marrë me mijëra mesazhe inkurajimi këto ditë nga miq, demokratë, qytetarë, drejtues të Partisë Demokratike dhe të opozitës dhe natyrisht as nuk kisha e as nuk kam plan të ndaloj për asnjë moment në takimet me demokratët. Për të vazhduar me demokratët rrugën pa kthim për ripërtëritjen e Partisë Demokratike, për ringritjen e Partisë Demokratike. Por kjo pjesëmarrje, kjo mbështetje, kjo energji, ky respekt që po shifet që na keni dhënë sonte, na mbush edhe me më shumë shpresë, edhe me më shumë energji, na jep forcë për të vazhduar përpara. Ky takim dhe kjo pjesëmarrje na jep frymë, na mbush zemrën dhe shpirtin për të dhënë gjithçka, për ta bërë realitet atë që të gjithë demokratët duan dhe atë që presin të gjithë qytetarët e lirë të këtij vendi. Të sjellim rotacionin, ta bëjmë Partinë Demokratike fituese, ta bëjmë Partinë Demokratike fituese, fituese, fituese! Dua t'i drejtohem me mirënjohjen më të thellë drejtuesve të Partisë Demokratike të Degës Korçë, të cilët janë sot këtu, nga sekretari, nënkryetarët, sekretari organizativ, kryetarët e grup seksioneve. Dhe të dashur miq, një pjesë e madhe apo të gjithë ju keni marrë një mesazh që nuk është nga Korça, sepse nuk është as në dialektin e Korçës. Thoshte ka agjendë personale që është dialektore e një treve tjetër. Ai mesazh besoj që është dërguar nga Edi Rama, se vetëm ai mund të ketë 20 milion lekë për çdo takim për të mbushur me mesazhe gjithë dynjanë që takimi organizohet nga krimi i organizuar. Jo zotërinj, jo vetëm që lidhjet me krimin e organizuar të faktuara i kanë personazhe të tjerë në qeveri që unë i kam denoncuar me emër e mbiemër, nga jugu në veri, nga lindja në perëndim, jo vetëm në parti, të cilët i dim shumë mirë se cilët kanë probleme, po këtë takim nuk e ka organizu dhe asnjë takim tjetër nuk e organizon krimi i organizuar, po partia e organizuar që i përgjigjet çorganizimit leadershipit partisë qendrore. E për këtë të nderuar miq, dua të falenderoj nga zemra të gjithë kryetarët e grup seksioneve që janë bashkuar, 95% i nderuar kryetari i grup seksionit 1, Monika, i nderuar kryetari i grup seksionit 3, Afërdita, i nderuar kryetari i grup seksionit 4, Martini, i nderuar Sadriti 5-ës, i nderuar Kristi i 6-ës, Bravaldi i 7-ës, Iliri i 8-ës, Damiano i 10-ës, Kristi i 12-ës, Profesor Ardi i 13-ës, Donaldi i 14-ës, Daniel Bendo i 15-ës, Erion Xhihani i 17-ës, Dine Beshiri i 17-ës, Klajdit Voranit, Erioni Bulgarecit dhe ndjesë nëse kam harruar, gjithë partia e Korçës është këtu. Të gjithë demokratët janë bashkuar për një qëllim, për ta bërë Partinë Demokratike fituese, për ta larguar Edi Ramën. Tani, të nderuar miq, e nisa nga kjo dhe do dua ta vazhdoj me disa elementë që kanë të bëjnë me organizimin tonë të brendshëm. Me këtë energji, me këta njerëz, ne kemi arritur që në vitin 2021, zonën elektorale që mbuloja unë ta fitonim dhe ta mundim Edi Ramën këtu dhe të arrinim një rezultat barazim. Po tani, me të njëjtat kushte represioni, me të njëjtat kushte që Edi Rama i ka përdorur në çdo zgjedhje të vjedhjes së zgjedhjeve, të represionit, të përdorimit të administratës, të paras, të Peleshit, por edhe të shokëve të Peleshit, Partinë Demokratike, ne dhe ju i kemi marrë para. Po tani të nderuar miq, a është vetëm faji i atyre që na vodhën sipas nesh, apo kemi dhe ka përgjegjësi dhe leadershipi i Partisë Demokratike, që vetëm në krye të 2 viteve, që në zgjedhjet lokale 2023-shit u tregu, po tani në 2025-ën diferenca shkoi 22.000 vota. 22.000 vota janë shumë të dashur miq. Janë shumë duke marrë parasysh edhe largimin e popullsisë në këtë trevë, që bëri që të kishim një deputet më pak në zgjedhjet e vitin 2021. A ka përgjegjësi dikush? Se dakord, dakord jam unë. Dakord jemi të gjithë ne dhe nuk ka shqiptar që nuk e di që Edi Rama i vjedh zgjedhjet. Po sheshet kush na i vjedh që ti kemi bosh? A kemi ndonjë përgjegjësi ne sot për këtë? Sepse të nderuar miq, ka një diferencë të madhe mes njerëzve që duan të fitojnë dhe njerëzve që duan të ruajnë privilegjet. Partia Demokratike dhe demokratët, po jo vetëm demokratët, por 500.000 opozitarë që votojnë Partinë Demokratike, nuk mund të jenë peng i 50 rrogëtarëve të cilët për shkak të rrogave të tyre duan ta mbajnë Partinë Demokratike peng të pandryshuar, të atrofizuar, të përgjumur, të nëpërkëmbur. Interesi i demokratëve është që të fitojmë zgjedhjet. Interesi i rrogëtarëve janë privilegjet personale. Dhe të nderuar miq, sepse kam dëgjuar shumë që thonë takimet me demokratët a shqetësojnë demokratët. Jo, jo. Takimet me demokratët shqetësojnë Edi Ramën. Status quo-ja në Partinë Demokratike i intereson vetëm Edi Ramës. Ndryshimin në Partinë Demokratike i intereson demokratëve. Ndërkohë që demokratët në çdo qytet janë të qartë se çfarë duhet për Partinë Demokratike, leadershipi i Partisë Demokratike është i paqartë. Para dite kërkon bashkim, mbas dite ofron përjashtime. Para dite mbron drejtësinë, mbas dite sulmon me libër shtëpie SPAK-un. Para dite shajnë oligarkët, mbas dite nuk kanë asnjë fjalë për paqen fiskale dhe për amnistinë fiskale që fitojnë vetëm oligarkët dhe ata që ja kanë hedhur shtetit, dhe jo ata që kanë punuar në mënyrë të ndershme dhe kanë paguar taksat në këtë vend. Në mëngjes tonë që avokati i popullit u zgjodh nga Rama. Mbas dite nuk thonë asnjë fjalë kur avokatja e popullit e propozuar nga Partia Demokratike merr funksion nga Rama. Dhe të nderuar miq, ne nuk mund të ecim me këtë paqartësi strategjike ku gjithë para diteve Partia Demokratike të thotë që Shtetet e Bashkuara do ta heqin Ramën, pastaj Ramën nuk e heqkan dot as Shtetet e Bashkuara dhe as drejtësia. Ndërkohë që Ramën po më po e heqin Shtetet e Bashkuara, drejtësia dhe ne që duhet t'i japim dërmën e fundit. Por nuk na e ka fajin ne vetëm qeveria që gjithë mandatin themi që nuk ka zgjedhje me Edi Ramën për 4 vite. Dhe pastaj muajin e fundit Themi që s'ka gjë, do ta mundim Edi Ramën edhe kështu siç është, dhe pastaj pasi mbarojnë zgjedhjet, vazhdojmë ciklin edhe të themi që po na vodhi zgjedhjet. Ne, të nderuar miq, nuk mund të themi në 4 vite çdo javë, çdo herë që thërrasim njerëzit protesta, do ta rrëzojmë sot Edi Ramën dhe pastaj të bëjmë vetëm turizëm protestash bulevardi që nuk i shërbejnë opozitës, që nuk i shërbejnë Partisë Demokratike. Partisë Demokratike i shërben revolta, i shërben përballja, i shërben përplasja me qeverinë, i shërben largimi i Edi Ramës. Ej, miq, ne duhet t'ju themi qartë, edhe miqve dhe kolegëve të tjerë në Partinë Demokratike, se Partia Demokratike ka nevojë për gjithë. Të vjetër e të rinj, me eksperiencë dhe pa eksperiencë, njerëz që kanë dhënë kontribut në vite dhe ata që vijnë për herë të parë. Por secili duhet t'i gjejmë pozicionin e duhur, se edhe Lionel Messi po ta fusësh portier që është lojtari më i mirë në botë futboll do dali më i keqi. Ama po ta lesh në sulm del lojtari më i mirë në botë. Dhe ne duhet t'i gjejmë gjithë secilit pozicionin në Partinë Demokratike, e nëse qahen që nuk ka njerëz nëpër salla, hapeni krahun miq se ja ku janë demokratët dhe t'i marrin përpara qeverinë. Po kur na thonë edhe e keni dëgjuar, ka disa që thonë që demokratët ne, mira në gjithë Shqipërinë, nuk jemi në kohën e duhur. Nuk jemi në kohën e duhur në fakt, sepse jemi të vonuar. Ka 13 vite që presim e presim edhe humbim edhe humbim edhe nuk reagojmë. Demokratët nuk e mbajnë kokën ulur, demokratët nuk janë mësuar ta mbajnë kokën ulur, demokratët janë kryelartë. Po si mos reagojmë ne, kur më kujtohet, sepse kam qenë me disa prej jush miq, në vitin 2021 me shoqatën kërkoj takim gjatë fushatës 2021-shit, shoqata rajonale e gjuetisë Korçë. Kishin shqetësim për moratoriumin që kishte vendosur qeveria për ndalimin e gjuetisë. Dhe thanë do reagojmë, nuk duam ndihmë nga ju si parti, duam ta tregojmë vetë forcën, por nëse ju fitoni, tha, na ndihmoni në parlament për ta hequr moratoriumin e gjuetisë dhe do ta shihni, tha, sa njerëz do mbledhen. Dhe vendosën që as si shoqatë rajonale të gjuetisë mos e bënin, po e vendosën vetëm dega e Korçës. Dhe shoqata e degës së Korçës e gjuetisë mblodhi 200 veta për të protestuar. Ndërkohë, Partia Demokratike sot nuk e kupton pse ka problem që mbledh 3 herë më pak se shoqata e gjuetisë para kryeministrisë, ndërkohë që gjithë populli opozitar, gjithë qytetarët shqiptar janë pak kënaqur nga qeveria e Edi Ramës. Ne të nderuar miq, nuk mund mbledhim njerëz më pak se sa ka mbledh në 2021-shin shoqata e gjuetarëve të Korçës. Partia Demokratike ka minimalisht 500.000 mbështetës që e kanë votuar, po ndërkohë sot kanë shkuar mijëra tjerë që janë kundër qeverisë së Edi Ramës. Disa thonë që kanë frikë nga regjimi i demokratët. Po demokratët nuk kanë pyetur nga regjimi tjetër që të vriste, po jo nga ky regjimi i sotëm që fiks, s'doja ta thosha me atë gjuhë. Po pse nuk pas kanë frikë demokratët që të mbushin sallat dhe që nuk i nxen sallat siç e shihni sot këtu dhe siç e keni parë në çdo qytet të Shqipërisë? Po kur thon disa që kjo thon i shkon Ramës në interes. Sikur këta e rrëzuan Edi Ramën, kanë 13 vite dhe po kërkojnë tani që aman se Edi Ramën e mban cili do që bën pazare me Edi Ramën. Nuk ka interes më të madh për demokratët se të rrëzojnë Edi Ramën. Nuk ka interes më të madh për mua personalisht që jam rritur. Kjo është shtëpia ime politike, unë jam rritur, unë jam që fëmijë në këtë parti politike, ju e njihni edhe më njihni. Dhe nuk ka interes më të madh për mua që bashkë me demokratët ta rrëzojmë, sepse ndërkohë që secili prej jush, që unë ju njoh një më një dhe ju di problemet një më një, ka mbajtur kosto nga kjo qeveri. Ndërkohë që unë kam bërë burg për këtë qeveri, shumë të tjerë kanë bërë leje, kanë bërë koncesione, kanë bërë tendera, kanë bërë para. Po si mundet të thuhet që qenka problem për Partinë Demokratike, unë edhe ju që kemi mundur Edi Ramën dhe jo këta që kanë qenë 2013-ën që i dërmon Edi Rama çdo palë zgjedhje. Unë mendoj të nderuar miq që Partia Demokratike e ka ende forcën brenda vetes për të bërë ndryshimin, për të përfshirë njerëz, për të bashkuar çdo demokrat që është i pakënaqur dhe më tej pastaj për të shkuar drejt hapjes. Këtë e kemi parë në Durrës, në Elbasan, në Shkodër, në Gjirokastër dhe akoma më fuqishëm sot po e shohim sot në Korçë. Ne kemi në fokus vetëm një element. Si të gjejmë mekanizmin e duhur ta rrëzojmë një orë më parë qeverinë e Edi Ramës. Një qeveri të degraduar, të degjeneruar dhe t'i dalim për zot njerëzve që përballen për ditë me represionin e qeverisë. Të ndërtojmë një politikë tjetër, më njerëzore, me këmbë në tokë, duke dëgjuar njëri-tjetrin. Larg armiqve imagjinarë, larg vjedhjeve, mashtrimeve, abuzimeve, zvarritje me kohën dhe jetën e shqiptarëve. Të konsolidojmë shtetin shqiptar bashkë me partnerët strategjikë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Askush nuk i ka asnjë ditë borxh Edi Ramës dhe të gjithë politikës vjetër që e mban këmbë Edi Ramën. Askush nuk frymëzohet dhe nuk i duhet politika nëse nuk i shërben njerëzve dhe nuk i shërben ndryshimit. Prandaj miq, e ritheksoj disa herë, prania e sonte e juaja më emocionon sepse tregon se ende ka shqiptarë që nuk janë dorëzuar, se ka demokratë që nuk dorëzohen, që nuk e pranojnë këtë degradim, këtë standard mizerabël të përfaqësimit të interesave të qytetarëve, që duan të dëgjojnë dhe të flasin për të ardhmen, jo të rrinë me kokën pas, me idiotësitë dhe me gabimet e përsëritura. Motra dhe vëllezër, Shqipëria sot po kalon një nga periudhat më të vështira në 35 vitet e postkomunizmit. Degradimi i qeverisjes Edi Ramës i rri si një gur i rëndë mbi supet e shqiptarëve. Vjedhjet e tij dhe të shpurës së tij, dëmi i tij në xhepat e shqiptarëve e kalon edhe vitin e mbrapsht 1997. Por nuk jemi vetëm më përballë gabimeve të tij. Jemi përballë një modeli të degjeneruar në korrupsion kapilar në çdo hallkë. Braktisje totale ndaj shoqërisë, paaftësi për të drejtuar vendin, rrëshqitje jashtë kontrollit të institucioneve shtetërore. Kurrë Shqipëria nuk ka pasur një shtet me institucione kaq të dobëta, kaq larg halleve dhe problemeve të familjeve, të të rinjve, të fëmijëve, të pensionistëve, të profesionistëve. Realiteti është një shuplakë për të gjithë qytetarët. Pamundësi e strehimit për familjet, problemet ekonomike, mungesë mundësish, shëndetësi mizerabël, arsim mizerabël, pastrim, shërbime, infrastrukturë si në mesjetë, sistem vlerash të kalbur. Ndërkohë që miliarda euro harxhohen duke avulluar në xhepat e qeveritarëve nëpërmjet korrupsionit. A i keni parë pamjet e këtyre ditëve në Shqipërinë e krusur, të trishtuar, përmbysje në çdo cep të Shqipërisë për shkak të vjedhjeve me hidrovoret, me kanalizimet, me ndërtimet e paplanifikuara. Zjarre që djegin pasuri e tokë, miliona euro u dogjën tek 5 maj në Tiranë. Prona që nuk mbrohen, aty sidomos ku ka interesa për të ndërtuar pallate dhe qytetarët përfundojnë me pronat të djegura. Asnjë siguri, asnjë garanci nga institucionet. E keni parë se si rruga Qukës Qafë Plloçë, e tenderuar që në vitin 2013, me 65 milion dollar, ka shkuar 260 milion euro dhe e keni parë se si ka rrëshqit dhe është e pakalueshme. E keni parë edhe cilësinë e rrugës. Po i vodhën hajdutët. Një rrugë e cila shkurton vetëm 10 minuta, po ndërkohë është ndërtuar siç e thoni ju dhe siç e themi këte, si sytë e vet e kanë bërë atë rrugë dhe riskojnë jetën e qytetarëve që kalojnë në atë rrugë në çdo moment. Ministrat dalin 5 minuta para kamerave dhe më pas ngrohen oxhaqet e korrupsionit dhe të babëzisë. Rrinë dhe i bëjnë karshillëk një Shqipëri e tërë, ndërkohë që duhet ishin në arrest për abuzimet që kanë bërë me detyrën. Mbajnë peng të gjithë shoqërinë me hallet e veta, si të pacipë dhe të paturpshëm që janë, nuk pyesin as për ligj, as për moral, as për moral dhe as për përgjegjësi politike. Kjo situatë nuk është thjesht e keqe, është e paimagjinueshme për një shtet normal, edhe për një demokraci si kjo e jona, që është thuajse hibride dhe autokraci. Nuk kemi vetëm një krizë politike, po krizë shtetërore dhe morale. Dhe ky është rreziku më i madh që ka Shqipëria e sotme. Qeveria e Edi Ramës ka dalë jashtë kontrollit dhe është urgjente, është urgjente që shqiptarët t'i thërrasim të marrin fatin e tyre në dorë. Shqiptarët sot nuk kërkojnë luks. Shqiptarët kërkojnë normalitet. Shqiptarët sot kërkojnë respekt. Kërkojnë një politikë njerëzore. Dhe është përgjegjësi historike për ta mbyllur këtë kapitull, që në bindjen time koha e këtij kapërcimi, koha e ndryshimit në një etapë tjetër për një Shqipëri demokratike ka ardhur. Por ndryshimi nuk vjen vetëm duke thënë se sa keq është qeveria, se nuk ka shqiptar sot që nuk e di që qeveria është e korruptuar, apo jo? Ka njeri që nuk e di qeveria është e korruptuar, kokë e këmbë, po apo jo? Por ndryshimi vjen edhe duke ndërtuar ne, Partia Demokratike e Shqipërisë, alternativë të besueshme. Ndryshimi vjen edhe duke pasur ne dhe duke marrë përgjegjësitë tona. Partia Demokratike po kalon një krizë, e cila duket për shkak të rezultateve të fundit. Nuk ka kuptim ta mohojmë. Demokratët janë të lodhur. Një pjesë e madhe e demokratëve, po njësoj me të cilët kam folur, po njësoj mendojnë si ne, një pjesë nëse nuk do të shikojnë dhe nuk do të shohin një shpresë për ndryshim, do të rrinë në shtëpitë e tyre dhe po rrinë në shtëpitë e tyre të zhgënjyer nga situata në Partinë Demokratike. Ata kërkojnë më shumë dëgjim, më shumë hapje të Partisë Demokratike, më shumë respekt, sepse kjo krizë nuk është dobësi, është një sinjal që ne duhet ta lexojmë si të tillë. Sinjal se Partia Demokratike duhet të ripërtërihet, jo vetëm në emra dhe jo në emra, por në frymë, në sjellje, në marrëdhënie me njerëzit. Partia Demokratike duhet të bëhet sërish shtëpia politike e gjithë shqiptarëve, jo vetëm e demokratëve. Një shtëpi e hapur, ku njerëzit hyjnë pa frikë, ku fjala dëgjohet, ku mendimi respektohet. Pa një parti demokratike të fortë dhe të besueshme, Shqipëria nuk ka ndryshim. Dhe tani, miq të dashur, më lejoni, më falni, më lejoni ta mbyll këtë fjalë duke ju folur jo si politikan, por si njëri prej jush, që kemi bërë beteja politike, që kemi ndarë kohë së bashku, që kemi ndarë ide dhe përballje me qeverinë. Sonte ajo që po ndodh edhe ndodhi këtu në Korçë ka shumë rëndësi. Jo sepse ne po flasim për çfarë po ndodh me realitetin politik, pasi atë e din të gjithë. Po ka rëndësi shumë të madhe për shkak të pranisë të jashtëzakonshme brenda dhe jashtë kësaj salle, sepse prania juaj sot është një mesazh i qartë për të gjithë ata që mendojnë që demokratët janë dorëzuar. Partia Demokratike është një fuqi e jashtëzakonshme, demokratët kanë një fuqi të jashtëzakonshme, ju sot e keni manifestuar dhe po e manifestoni. Takimi i sotëm është një mesazh për një sistem ekonomik të errët që ka një qeveri që e ka kapur prej fyti Shqipërinë dhe politikën, të cilët gjithashtu rrinë sot të strukur nga drejtësia. Një sistem që e ka humbur lidhjen me realitetin, që e ka degraduar politikën dhe shtetin. Por që duhet thënë, falë punës së fundit të strukturës posaçme antikorrupsion, qeveria po i humb pjesët e saj një dhe nga një. Por të dashur miq, drejtësia ngre vetëm akuza. Politika i propozon edhe jep zgjidhje dhe ne duhet t'i japim zgjidhjet. Dhe zgjidhjet në Shqipëri si kudo në botë kalojnë ose nëpërmjet shesheve dhe në fund në çdo rast nëpërmjet kutisë votimit dhe në kutinë e votimit ne duhet të frymëzojmë njerëzit, ne duhet të bashkojmë njerëzit. Prandaj e sotmja është një mesazh për ne, për Partinë Demokratike se njerëzit presin më shumë, presin të flasim më qartë, të dëgjojmë më shumë, të përfshijmë më shumë njerëz dhe pa diskutim ta dimë qartësisht që demokratët janë më shumë se sa anëtarësia e Partisë Demokratike, se shqiptarët janë më shumë se sa demokratët, se Partia Demokratike është bërë fituese vetëm kur ka dëgjuar dhe ka respektuar vullnetin e demokratëve dhe kur është bërë zëri i shqiptarëve. Prandaj miq, do ta rithem përsëri, Partia Demokratike duhet të bashkohet, duhet të hapet, duhet të ripërtërihet. Ta lëmë pas të shkuarën dhe të frymëzojmë shqiptarët për t'u bashkuar drejt të ardhmes. Vetëm një parti demokratike e ripërtërirë mund ta nxjerrë Shqipërinë nga kjo krizë dhe ta udhëheqë ndryshimin e shumëpritur për qytetarët shqiptarë. Dhe miq, ne duhet të fitojmë dhe kjo është përgjegjësi historike për gjithsecilin prej nesh që kemi një përgjegjësi politike në strukturën e partisë. Duhet ta marrim pushtetin jo vetëm si detyrim ndaj çdo demokrati që ka sakrifikuar, por duhet ta marrim pushtetin për t'i ngritur kokën lart Shqipërisë. Për të sjellë më shumë energji, më shumë kujdes, më shumë pasion dhe më shumë kujdes për Shqipërinë tonë të dashur. Për të sjellë normalitetin dhe frymëmarrjen edhe tek gjeneratat e reja që siç e shihni, flasin në mënyrë të jashtëzakonshme dhe kanë formim të jashtëzakonshëm. Pa ngarkesat dhe pesat dhe peshat e së shkuarës, siç e dëgjuat. Kemi të gjithë shoqërinë e lirë dhe të gjithë partnerët në krah. Nga Korça sonte, mesazhi besoj që është i qartë për çdo demokrat dhe për çdo qytetar shqiptar. Bashkohuni me ne në këtë rrugëtim të bëhemi një forcë e madhe, një forcë frymëzuese. Ndryshimi është i mundur kur ne jemi bashkë. Nëse përfshihemi dhe nëse e kemi guximin dhe demokratët e kanë guximin për të fituar. Të nderuar miq, ju falenderoj nga zemra për këtë mbrëmje emocionuese, për këtë mbrëmje magjepsëse, për këtë mbrëmje frymëzuese. Faleminderit Korça e shpirtit të madh. Faleminderit Korça ime. Pa frikë, pa ndalim, të gjithë bashkë do ia dalim dhe ky është një premtim përpara jush, përpara qytetarëve shqiptarë. Fitore, fitore, fitore. Zoti ju bekoftë ju, Korçën dhe Shqipërinë.